Blerin, dhe ishtë ashtu knaqëm, e stash kjo është e fundit, rubrika pulat e Robert Diamond, pulat e Petritit. Po, që se majmë edhe bjeta... Edhe për kur mërishim të përja, në vetore, se të se mojnë me në vetore në reje. Se mojnë me në. Një aktrim, kena me bu, ka më nga bu një telefonat, me kënë ki me full, kush ka me pyrë, nuk e dim që... Hajde, qka kanë pregatit për mu, ku e ki letrën? Robert Sret, në telefon, kompani e laminatit, Gjermane. Laminatit Gjermane, po, qa përvojnë? Na me Gjermane punë të mire kena. Sot le karierën e këngëtorit, në Kosovë. Hajde puna në Gjermani. Në Gjermani? Bënë drejtër i kompanisë. Qa kemi thonë të? Të laminatit. Që ka Gjermani së tijin njëra, shëtë për shpete kopin njëri. Shumë sakt. Alo? A, din me fuhet shqipë, babës? Gjermanisht, të fuhet. Vigets, good? Jo, anglesht ose shqipë. Aha. Kje linda tje, po, anë i bezemre e me s'ka lidhe që kje linda tje, e shqiptarë. Ka lidhje, për ke shku të shpia, ke fërë shqipë me babë, me nonë, keni hongër, pite, flia, mantia, sene, edhe së mërë me haru. Fantazi për fërëshe, për juve që shtu ju vjenë more, me folë dhe manena tu pritu e hara një krejtë. Fantazi të ju të folë. Okej. Laminat. E ku bash mu bello që ka emësune, une është e vërtet që ka njerë kështu ju një maj shokve kur renovojnë banesa, shkaj ato për lojës në maj mire, lojës në t'ingjes fantazi, laminatin. Për ploka më sëndrë fugat, t'i lëvi. Edhe venë në pone për t'anzon me i bo ato të të shkabina të romjen. A e ke pone për do banjo ka të shkajsh në Kosovë. Edhe në për hotela, në për gjithkun, romjen se kanë, qëllë bëhët atyja. Në tonë dhëtë me ditë, ata që bojmë ploka, dhëtë me ditë atë romjen me bo me shku ujë aty. Li laminatin e nërë. Po je tek me laminat, tu teke, vish laminat, laminat. Po jo, lojës që ka jem, po shrazotin, garanti kini edhe rrugat e mira dhe ketë, po në nuk me pranu një punë që s'ma dënë zemra. Unë e muzikën, tash edhe pjesën e moderimit që me bëjë që një 3 vjetë, e bëjmë me shpirt, me zemër. Që Margareta në është da dënë drejtëresh e laminatit. Juve suksese e faliminerës që më kini zgedhë mu, po une nuk e ndrej profesionin ta. Me du shumë e du, me dashni e bëj. Shumë bukur. A dhe pëse përthëm që është shumë bukur? A ma njofë të këmishën, a njofë të men. Bravo, edhe ju në Gjermani e kini po, e son të e kina posë mësafiri Blerinën, kështu që do ku një bukur, veshë një bukur. Hajtë zemra e me. Edhe ka të vesh verës, bire një prikolit laminat, se kena me renovu studion. Tëmë, qësë. Po, gjetë ka firme ma një zonin, e kështë për bëjt një shkatin, kështë për bëjt drejtër. Robi e pytë Margaretën. Margaret, ty po të bëjt bjerin e Belona për fondit. Okej, Belona, ëmbëlsirën për fond. Margo, pëllesh për shkrujt qështë e ka shkrujt. Hajtë. Po të thëret në telefon një shok i vjetër. Okej. Po të thët, të kompon në televizion, gjithmon të kompon simpati. Sko ka kjo shok, pra? Jo, absolut. Më dhe se... Mos pëllaj më rrë. Mos pëllaj më rrë. Së pëkane! Të lirësht të së ndrydhët kjo këmishën bukur e kompon. Shok që kësë mënët me konë. Jo, dhe simpati. Simpati të kompon të kompon. Kur shoqët si këngut? Shoqe o shoqe? Ja, kjo kur të ngu të shoqe. Apo dolim të hojmë një dork e të njëftuam edhe ma shumë. Mu njëftu alo ma shumë këj po dënë me ty, a o shok i vjetër. Momenti është në deti botës. Që? Që e luash ka po thirë. Mërna e njëherë. Jete se të nëse një kopë një dork. A po të pe? Qa? Kështë të kushtë një dork me dork mongërë? Jo, në dork e në anë e në fund. Atë dy ulej që i hanë në fëndi që apo kështu me farë të mirë të rrëtë. Këtë dhe në more, që se që në 20 erë të bozilja.
Opa, opa, opa. Që unë e di qëtu. Se u ledhë kej telefoni, apo shepe djallë që abu, në e vesh sharje të nabu. Po qysh bre, shok i vjetër ti, po kejt shok të mi kanë femra. Unë s'po të mojë me në kuti shok i vjetër e single. E plus asojnë pas ke raj që m'ki shoqe. Qysh t'kom pëlqyju në ty? Po unë s'po të një, s'po të mojë me në as. Definitivisht s'pe di kush je. Edhe pse, thonë që lidhjet ma të mira kryohen për me shëqërisë, po në s'pot një asë që shokë, shtu që vjen keqë. Vjen keqë. Hajë dorkën me na i shoqë tjetër gjithër, se unë jam personi i gabuar që e ke thirë. Falem derit, natën e mirë. U kry. Mane, zdallën e me shoqë tjetër. Mane, s'po kanë fatë, s'më po gjojnë. Që e bojtë dhe me? Gjë na, dhe njeri. Jo, be, po pëse për rranë shoqë i vjetër, shokë të mi vjetër. Alla, po se pas këndër preja, që bekëm një teze. Një teze. Hajde. Jo, po qështën për... Në kime pyte. Qështën nërë, së problem. Një darkë në hongë, me nëmi zbohet valaj. Ja, bret. Hajde. Po ho darkë, asë në zetë. Ta shteki Blerinë. Blerinë. Ona. Po tretë telefon, një dizenjator, a qështu i thujna? Dizajner. Dizajner, shumë i famshëm. Shqiptar. Shqiptar. Po të thot, po du me ta ble biznesin. Qaj thuti, cila është përgjigja jote? Cilin? Karan për bukër. Po jo, bukëra bëkërën. A, biznesin komplet vëllojnë të dyja të bëkërën. Përgjigja po bënë, të edhin qaj thu. Alo? Porna? Po të lutëm, po ponja. E? Më parë tutëm, a më lëshësh pak më përë më më tirë, se jam në zonë me një takim shumë të rëndësishëm, të lejmë ona për 5 minuta, tutër nëse s'pish punë. Parim dhe shumë, parim dhe shumë, matën e mirë. U shetë, u shetë, u kërje. A ta që përdu me blimë në njësë, në që në avishë në preve, që është ja preve. Ska. Kje është e përgjidja? A po alë në Kosovë me ma blimë u biznisin. Kje është e përgjidja? Po e vrej dhe tatuën. Po e vrej dhe këtë tatuën. Sa bukër, fokus ka kamera. Shumë bukër. A rrenë që të tatuja? Po, dy herë kom bu. Dy herë kem bu. Po është po, rrenë. Nice. Se është problem që të menaj tatuja, po? Po, shkaku. Blerin. A kërta shumë shpejtë këta? Shumë mirja ke bu. A tojnë zakonesh kur të thirin në në shem, jënë veç njerës që të dëshamirë. Kërë jetu hëngër bukë. Kërë jetu hëngër bukë. Edhe që ki bjerë në gjallë. Po, që të e gëmi, që ki bjerë në gjallë. O të dyja të dhe dëshamirë. Kërëm dëshamirë kënë, të tretë. E, a ki me thira ju. Se ti pëdën tash për shkat ka thira ja. Do me thirë, mja spjegua, do mja lonë që shtu nëse është. Po, kjo ke përgjidja, dhe rëma vonë, bam. Do te ma flep, skëtuën. A ti snap të jamu. Ja, ja, ja. Ma jep snapin. Pa e pos letër me numra, këto garantume, pram për projektin qysh të ekshë qashtë. Nuk kom. Blerin. Sa njerit dhe me qërë franchise, bukur dhe bëkërën, sa njerit vjen me oferta, me fillu me se cilin, me se cilin mirëna, veç e veç, po zove, ko janë i do idea që t'i është, janë t'pa... Kërkasër, jo, kërkasë, shu që... Kër kanë konkrete, më thirin, t'i shu. Qa është? Blerin, faleminderit si ishe sonë të meneve. Më falë, për ushimin që abona. Për ushimin që ta është si të kryot, s'ka lidhe, që ta është kërë të kryot, po hojnë ashtë të po. Që ta është ka me po që është luga. Po, për dhine, po hisë pikazujmë që kena kryo, për hojmë se dhe këtë stafi vinë me hongër këtu, se hepsi është fresh gjithmonë. Sukses e ty, edhe me bukur, edhe me bukur, edhe pres prej teje. Me abon një komplet, që të ishë përpora të shakat. Të shakat? Po t'i porë dhe i ty. Të katë më nëllë të. Katë lëgë. Po, katë lëgë, diçka të bukur, edhe na i këmishme që si materiali, edhe na i në gjyrë, më mërën shumë, gjyra gjelbërt, e kajtër të e qelë, të bëjtë qelë, e mërën mirë. Ma vishë të keni me këtë shuri të shuri. Që qëtasht të qekë, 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 të Normalisht që i përshëndes këjtë komplet adhurus të brendit bukur edhe një klientat e me të dashur. Normal. Shto që në bukur është në djenë. Oshtë bukur me pos klienta dhe me pos...
Tash mos i ka dhe na petë më mërqë funaj. Jo. E haze apan që qatë dhe kishë, pite e që të pritë që të shka. Ja, s'ko shonsa. Dhe ne i përshëndesim të klientat e Blerinës, diasporën, ju presim. Me mëndzipi presim. Me mëndzipi presim, se na pa juve, dhe me thonë. S'ko shiret, s'ko lëzat. S'ko qertë, nuk në ojnë pa juve, kështu që... Rëbi, a mu me kalzu veqe për një sen që... Pa tjetër. Lutëm, se harova me Nesëm, po, mirë është. Brendi Bukuri ka dhe dy pikat i rashqitjes, e ka në Prishtina Malën ka të ne, dhe të të që është një lokacion shumë i mirë që të të hapët me një korek. Ta është para prakisht, jemi të punu për një lokal që kemi marë vetëm për një muj, edhe përbol katedralis. Bravo, aty ku është hepsi. Offer hips. Offer hips. Offer nonën tjetër. Bravo, tu hunger hips, bukur e keni aty. Bukur atë dyja. Bukur, po flasme vishë për bukur. Dhe të dy pikat jënë me bukur, kështu që cilën do që mund me gjithë ma shpejt dhe ma let, mundin më nëll, edhe si do mos tashtë online, ju vjen të dira shpis. Bravo, pro krejt generatat, si do mos generatat e reja, që jeni shumë bukur, edhe po dini më vesh, po dini me jetu, veshëni bukur. Pro lokacionit i morët vesh. Ju dojmë shumë, shifëmi të djelen tjetër në robi plakët kërdo në vetë. Ciao!